Ishte pasdite në kodrën e Galiles. Mbi barin që Vesa ende nuk e kishte tharë. Nxënësit ishin ulur në rreth. Dhe të gjithë sytë kishin drejtuar nga Jezusi. Prandaj ju lutuni kështu. Nxënësit dëgjonin me sy të mallëngjyrë, sepse ata nuk dinin si të luteshin. Zëri i Jezusit ishte i butë dhe i ëmbël. Ati ynë që je në qiej, u shëntroft emri yt. Ardh mbretëria jote. U bëft vullneti yt. Si në qiell, ashtu edhe në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot. Dhe na i fal fajet tona, sikurse edhe ne ua falim fajtorëve tanë. Dhe mos na lër të biem në tundim, por na shpëton nga i ligu. Sepse jotja është mbretëria, fuqia dhe lavdia në jetët e jetëve. Amen. Kjo lutje, që është lutja e Zotit, është një lutje e përkryer.